E reja shqiptare triumfon në Zvicër, shpallet kampione matematikës. Janë të shumtë shqiptarët që kanë arritur të njohin suksese edhe jashtë kufijve të vendit. Midis tyre renditet edhe emri Dorea Robellin. Vajza me origjinë shqiptare ka arritur të shpallet kampione në Olimpiadën e matematikës në Zvicër. Ajo ka mundur t'ia dalë e para mes shumë konkurrentëve. Dorea është një ndër ato raste që na bën të gjithëve të ndihemi krenar me arritjen e saj. Pas kësaj fitoreje, të rinj shqiptare pret një ardhmë e ndritur dhe e presin vetëm suksese. Ajo ka mundur të fitoj fal punës dhe studimit. Familjarët e saj janë shumë të lumtur për këtë arritje të saj. Dhe si përfundim, mund të thuhet se Dorea i ka bërë të gjithë shqiptarët, kudo që janë, të ndihen krenarë.